Si që thash, në pjesë të parë do të jemi me Donika Hysenin. Përshëndetje do ashur, kënaqësi me të pas këtu. Kënaqësi, bëm gjithë të rrugë për të bërë këto intervista të bukura që do kemi në këtë emision. Dhe jemi ardhur më shpesh. Po, dhe gjithmonë ja vlen dhe unë mendoj se duhet të vim më shpesh. Patjetër. Që po shkojmë punë. Unë mirë. Faleminderit që më pyete, asnjë i ftuar nuk më pyet se më shkojmë punë apo mua. Moderatore, tash harroj që jo marr në intervistë, ja nisi të marr unë ty intervistë. Unë hajt, mirë, kam qenë me shëndet, me gjithatë si ke qenë. Mirë edhe unë shumë, mirë. Pak më shumë e ngarkuar kohëve të fundit, por që kryesisht mirë, me energji pozitive, këtë kaluan. Me emisionin ke nisur pa tekst. Po. E para duhet të të pyes pse emri pa tekst. A din so, të lashe ka qenë me vendosë emrin. Unë e kom dosht një emër i cili ka qenë në gjuhën angleze dhe më kanë bu krejt bajat. Më kanë thonë jo, nuk po shkon me emisione, nuk po shkon me ty. Edhe në fund veç jom hi në bordin e RTV Dukagjinit edhe më kanë thonë e kemi gjithë titullin, është pa tekst. Edhe thosh, okej, okay, pun pëlqen, ndoshta është i kapshëm, edhe po e vrej që edhe audienca më njëre ka kop, edhe po bojnë hajgarët që ndoshta edhe po i lëm pa tekst, por që gjithë shka në emision lidhët me tekst, me gjetjen e tekstit, po. Gjetjen e këngve, me vazhdu tekstin, shu që është lidhë njëra me por, tjetërën. Por, të ftuarit pa tekst nga shpia, se i gjenë aty. Po, po duat të di i den se si lindi e gjithë mënyra se si kjo emision është, sepse duhet të thënë, është një emision shumë i veçantë, që të paktën nuk e rastisim shpesh në audiencat shqiptare, ose për të mos të mos nuk e rastisim fare në ato lloj formate. Po, unë jam adhuruese shumë e madhe muzikës. Edhe çka do që përcjelli brenda ose jashtë Kosovës, do të mulim ndonjë emision, ndonjë libër, çka do qoftë me muzikën. Jam edhe redaktore e muzikës tuaj në Radio Dukagjini, kur mu ka dhënë mundësia, sepse kom bëu 2 vjet pauzë prej televizionit, kom thënë, "Ok, emisioni jam i ardhshëm ka duhet me kon me loj, me arktem, me muzikë." Normale. Edhe jemi mundu me bo si sifte që i thojmë në mediat shqiptare. Kemi punut shumë derisa e kemi realizu skenën, është një skenë gjigante, është një skenë shumë e bukur. Shumë rëgëtuse. Pa tjetër që edhe mysafirët për bojnë të veçantë, edhe dënimet të cilat jënë pjesë e emisioni që nëse nuk e din vazhdimin e tekstit, do të dënohen me ujë, shumë dhe tuaj të tjera. Unë do vazhdem tani në pjesën e dytë të intervistës, hajde. Që quhet pik për pik. Pik për pik. Në pik për pik, neve, unë do të bëj një pyetje dhe do ma kthesh me një përgjigje të shkurtër. Okej. Okay. Pastaj do shkojmë në pjesë tjetër, që është aq shumë vështirë mi thon moderatorës me përgjigje të shkurtër. Prandaj më duhet ta specifikoj në fillim. Okej. Një eksperiencë televizive që po të doje të kishe fuqi, do doje ta fshije. Cila është? Nuk ka momente të tilla për më vjen shumë keq, njëherë gjatë transmetimit drejt për drejt, okay. Ka kap kolitja, edhe ka qenë intervist me një person shumë të rëndësishëm, i cili ka jep, ka fol për një temë serioze. Edhe 20 o, minuta, cikleti. Gjatë këtë kohës jam kolita dhe i kom thonë vazhdoj me marketing, këthejemi për 2 minuta me intervistën. Ajo është prek nga unë, edhe ka mendu që e kom bo me qëllim edhe është largun nga studio. Jo, kjo është keqardhja e vetme që e kom se për ndryshe edhe ato momentet kur gabojmë... Si mu ta bësh qëllim i shko... Oh, zote ma... Nuk e di, më qërë, në kam betë mendje. Në të qatë mos më gjeri mirë, oh, zote ma... Tani, iftuari që të ka sikletosur më shumë, është... Dhe ky e besova që është... Motra ime. Motra? Oh. Motra ime. Motra ime, dhe ajo është moderatore. Qa, në vënd të të lecoj punë, të ka si kletosur jo, më shumë. Jo, është interesant, nuk e di pse e humbi fuqinë komunikuarit kure kom ato pranë vetës. Edhe familjarët, kështë. Po, si duket po, si duket po. Cili është emri i personajit të famshëm që të dojë pa tjetër të kishe të ftuar në emision? Vendor. Se të huaj mos fluturojmë të shikë. Durata dora. Durata dora. Po. Durata kjo është ftesë. Pa tjetër. Okej. Okay. Radio apo televizion? 85% radio, 15% TV. Ëndra më e madhe që ti ke, cila është? Wow. Sa shpesh e bëj këtë pyetje dëgjuesve të mi në radio. Njerë vetë. Edhe thom, që sa lehtë është me japë përgjigje. Por ja që tash u sikletova pak. Ëndra jam më e madhe, ndoshta është që që pas disa viteve me pa po që përmes emisioneve dhe projekteve të cilat unë i bëj, kam mundësi me inspiru edhe shumë treja dhe trim të cilët janë pjesë e gazetarisë, e medjave në përgjithësi. Kjo është edhe qëllimi në fakt, sepse ti nuk e bën vetëm për me përmbush veten tënde, por edhe me ju tregu tjerëve që nëse ju qëndrëm roa pa ëndrave tua, mund dëshmi realizu. Ëndra jam e gjithmonë ka qenë mu marrë me media, oh. Shtu që jam shumë e fatë që
që e kom përmbushit dita ditës o andrën tem. Vërtet, edhe unë të uroj që çdo ditë ta kesh të tillë. Faleminderit shumë edhe unë ty. Faleminderit. Cili është talenti më i padobishëm që ti ke? Këndime. Këndime. Por gjithë këndoj. Okej. Okay. Atëherë, cilën konsideron si shprehjen më të bezdishme që të hasta ta dëgjosh për në përditshmëri? Në mëngjes kur thojnë ai e lodh. Sa u zgjova. Që shkoa mundësi më lodh në tetë mëngjesit. Atëherë, kur je ndier për herë të fundit të dashuruar? Po bërvu. Tash. A mos japi më shumë përgjigje. Mirë, mirë, s'po të ngacmoj më shumë. Atë do thoja. Kush është gënjeshtra e fundit që ke thënë? Gënjeshtra e fundit është kur më ka, që, djem, ka thirrë një shoqe dhe i kom thonë, o, nuk po muj se jom punë. E unë në fakt isha të buket i dërshka. Po që të buket? Po tash me se të regoj ajo e mërvesh se kam e këshyr. Tani do kalim në pjesën e fundit të intervistët që quat tre pika. Mu do të them fjallin dhe të ta vazhdosh ashtu si e ke përgjigjen të në personale. Hajde, shumë interesant për t'inguan. Po të, do përthën, po t'jap një ndim, po t'a filloj unë fjallin. Hajde. Nëse do ndryshoj vetëm një gjë në jetën tënde momentalisht, do ishte? Të kisha më shumë kohë. Me menaxhu më ndryshe jetë, kohën jetën tem. Po më duket bëj dy kamarier, bëj dy si këto këtu. Po, okay. Definitivisht. Atëherë, tre këshilla kryesore që do t'i jepi ose po, tre këshilla kryesore që do t'i jepi çdo kush që po aspiron të futet në media. Të jetë vetja. 100% të jetë vetja. Ta shijoj punën që e bën, edhe që komunikimi është bazë për gjithçka. Normale. Eksperienca më e mirë që ke përjetuar në televizion është gjithë do të njapët eksperienca më e mirë. Shumë nice. Misa për të shumët, intervistat, energjia. Tre gjërat e padobishme që ne i gjejmë në shtëpinë tënde janë? Wow, janë shumë pjata. Pjata pa nevojshme, sepse është, jetoj vetëm me prendër e janë bi 200 pjata, nuk e kuptoj as vetë pse. Pjata... Kanë qënë me ofertë dhe i kemi marrë. Po si duke, pjata të shumëta jastëka të pa numërt. Okej. Okay. Në më thonë vetëm në shtratin tim janë dikun afro 6-7, a plej e vetme, për fatë të keqë. Edhe e treta që ka mundet me qenë? Shumë këpuc. Shumë këpuc. Po, edhe, a se pëse përëm e pa dubishme, sepse i blej dhe që ndrojnë në dolap. Nuk e, okej, okay, atër tre gjëra që bën sa po zgjohesh në mëngjes çdo ditë. Që është njëta rutinë. E lëshoj gramafonin. Okej. Okay. Në mëngjes e kam Diana Ross, Etta James ose në Xhimi e Pagarushën. Oh, shishe. Me këto tri artiste duhet me startu mëngjesin. Dy, bëjtush. Edhe tre, kontrolloj telefonin. Ndihesh seksi kur? Ndjehem seksi kur nuk jam me fustan, por jam me rroba gjana. Ha, e krejt e kundër të atyre që kam thënë të ftuar edhe një. Dhe atëherë, jem njohëse për? Mirë njohëse për? Jam mirë njohëse për familjen që e kam. Janë pika ime dopt. Kjo intervjist është shumë e bukur, vërtet, unë nuk knaqa shumë e të doni. Presim, herën tjetër me ardhë për me qëndru ma gjatë edhe me shiju Prishtina në një aspekt tjetër, kur regulohet koha, kur e kemi verën për parën. Kura se ka rastisur, në fakt, në për herë e gjem keq motën edhe dhe gjelën. Prej qërshorit për ju presim. Ju presim bara. Faleminderit shumë, edhe ishte kënaqësi. Edhe po vret energjia jote pozitive dhe unë përësia që e pasë dojnë. Faleminderit, ta mbyllim se të poskuqem.